do thoja se shembujt si figura Hasan Prishtines dhe Adem Jashari, edhe pse vepruan në kohë dhe kontekste ndryshme politike, kombëtare, ata me gjithat përfaqësojnë halkat të rëndësishme të përpjekjeve tona për liri dhe pavarësi. Këto dy figura markante do donte çdo popull që t'i kishte. Me thamë që të morim një krasim komparativ me kohë të ndryshme, Hasan Prishtina atëherë dhe gati mas pëthuaj se 100 vitesh Adem Jashari, edhe pse vepruan në kohë ndryshme, qëllimi ishte i njëjtë. Sikur ne kemi ngelur dënuar në proces dhe jemi dënuar, por nuk udhëzojmë në asnjë mënyrë dhe jemi të harruar as si figura, as si në rast në këtyre dy figura, se pa vlerat e tyre neve na mungon një udhërefim i drejtë se ka duhet shkojmë.